Edhe njëherë, mirë mbrëma dhe mirë se vini të nderuar shiqus të radio televizorit e Zëri Lirë. Jemi me ju sot në emisionin tonë të natës e premtë 10 tetor 2025. Pra në mikrofonit si çdo natë moderatorja juaj Lule Shabani nga studio qendrore në Gjermani. Avne a kam zon tash ma konfirmant, të lutem. A kam zon, as kam zon. Mos të fuli badihova. Ju kësha lutë ma konfirmoni tash a kam zon, po tash mirë është. Faleminderit shumë Avne, faleminderit Rao, faleminderit Fehmi, respekt pa fund. Pra dhe njëherë ju përshëndes të gjithëve emër për emër dhe ju falenderoj që jeni si çdo herë bashkë me ne. Unë ju kërkoj falje për disa ditë mungesë për arsye personale. Nuk kam mujtë të jem me ju, por jam munduar sa do pak të shkoj me muzikë edhe unë edhe Roha, kështu që shpresoj se të keni mirë kuptim. Faleminderit shumë, sonte kemi temë të lirë, mund të bëni pjesë telefonata në numrin tim kontaktues +383 48 1509 70, pra kjo është numri pa ndryshuar si çdo herë në Viber, ku mund të na telefonani dhe të na shkruani me vërtet kemi çka të flasëm, me qenë se disa ngjarje ditëve të fundit kanë qenë dhe ne nuk kemi qenë aktive, mund të bashkëbisedojmë çfarë ju të doni. Unë edhe njëherë ju falenderoj të gjithëve emër për emër, ju kisha ha të bëni sa më shumë shpërndarje në faqes tonë të Facebookit, që t'ju dhëm hapësirë edhe dëgjuesve tjerë të keni qasje në emisionet tona dhe të ne bëhem pjesë e jona si në telefonata po ashtu edhe në shkrime. Shpresoj se keni kaluar mirë dhe të gjithë jeni shëndoshë mirë me familjet e juaja. Faleminderit që asnjëherë nuk më lëni vetëm. Respekt për të gjithë dëgjuesit besnik të Radio Zëri të Li, pa i harruar asnjëherë. Edhe dëgjuesit e ri që po janë çdo natë bashkë me neve, ju uroj mirëseardhje, arktim dhe shiqim të mirë në emisionet tona. Faleminderit shumë për mirëkuptim. Unë sonte një falenderim të veçantë e kam për dëgjuesin tonë Bashkim Aruçaj që sonte në mbështeti me 99 yje, ku e falenderoj e një falenderim i veçantë shkon edhe nga stafi i Radio Zëri të Lirë. Ju përshëndes edhe një herë të gjithë emër për emër, ju që jeni duke shkruar këtu në Facebook. Ku një përshëndetje si çdo herë na vjen nga Fehmia Hiv nga Presheva, ku na shkruan mi mbrëma Lule Shabani. Faleminderit i nderuar e Fehmi, edhe ne të përshëndesim, mbrëmje të bukur e të mirë edhe për ju. Po ashtu një përshëndetje nga Drenica na vjen nga shlimtari jon nga Murtez Dajako, ku na shkruan përshëndetje dëgjues të Radio Zëri të Lirë. Faleminderit i nderuar i Murtez, edhe ne të përshëndesim, faleminderit shumë. Si çdo herë nga dëgjuesi jon Ismail Rexha na vjen përshëndetje e radhës, përshëndetje RTV Zëri Lirë. Përshëndetje moderatore Lule Shabani, përshëndetje staf dhe ju dëgjues, mbrëmje të bukur, respekt. Por për momentin jam duke shiqur lojën e futbollit Kosovën me Sloveninë. Faleminderit shumë i nderuari Ismail Rexha, të përshëndesëm familjarisht, të urojna mbrëmje të bukur e të mirë, po ashtu kombëtarës tonë i urojna fitore të ketë pra kundër Slovenisë. Një përshëndetje na vjen edhe nga shpresa e fundit, ku na shkruan: përshëndetje për të gjithë, ju dëshiroj arktim të mirë me Radio Zërin e Lirë, respekt. Faleminderit shpresa, gjithashtu një mbrëmje të bukur e të mirë edhe për juve. Faleminderit shumë. Ismet Kasumi, përshëndetje nderuar edhe nga ona jon, faleminderit shumë. Po ashtu një përshëndetje na vjen edhe nga vendasi dhe kushëriri Sabit Zabela, ku na shkruan: mi mbrëma oj Lule. Faleminderit i nderuar Sabit, mbrëmje të bukur e të mirë edhe për juve familjarisht. Faleminderit shumë, respekt pafund. Na shkruan Aferdita Tahiri, Jasha Radio Zëri Lirë, përshëndetje nga Aferdita nga Suedia. Faleminderit e dashura Aferdite, dhe unë të përshëndes pikërisht këtu nga studia qendrore në Gjermani dhe të uroj mbrëmje të bukur dhe artim të mirë. Alina, përshëndetje dashur edhe nga ana ime, faleminderit shumë.
Na shkruan Sabit Ramuka, i mbrëma ju përshëndes nga Selaniki, respekt Lule, juve dhe stafit tuaj. Faleminderit i nderuari Sabit Ramuka, edhe ne të përshëndesim atje në Selanik dhe të falenderojnë atë ke uruar Arktim të bukur në vazhdim me emisionin ton të natës. Një përshëndetje na vjen edhe nga administratori dhe vendasi Avni Qerimi, ku na shkruan: përshëndetje ndëgjues besnik të Radio Zërit e Lirë bashkë me stafin e bukur, respekt pa kufi. Faleminderit shumë i nderuari Avni Qerimi, edhe ne të përshëndesëm dhe të falenderojna, respekt pa fund. Një përshëndetje na vjen edhe nga Rapsodi Agim Berisha, ku na shkruan: përshëndetje Lule Shabani për ju dhe ndëgjuesit. Faleminderit shumë i nderuari Agim, edhe ne të përshëndesëm duke të uruar mbrëmje të bukur dhe artim të mirë. I përshëndesëm edhe të gjithë ta që nuk janë duke shkruar, por duke shiquar dhe dëgjuar, i falenderoj shumë, respekt pa fund. Një përshëndetje na vjen nga vendasi Cend Lausha, pikërisht nga Drenica Heroike, ku na shkruan: përshëndetje mi mbrëma gjithë dëgjuesit të shtëpisë së madhe të Radio Zërit e Lirë. Me moderatore Lule Shabani, mbrëmjet e bukur për të gjithë, respekt. Faleminderit shumë i nderuari Cend Lausha, të përshëndesëm, të rojna pushimet e bukura në vendlindje dhe faleminderit që edhe nga pushimet çdo eri bashkë me ne. Një përshëndetje na vjen nga Deçani i bukur, pikërisht nga Arta Morina, ku na shkruan: përshëndetje Lule Shabani, respekt pa fund zemër. Faleminderit të dashura Arta, edhe unë të përshëndes familjarisht dhe të roj mbrëmje të bukur dhe artim të mirë. Një përshëndetje shkon edhe për Aslan Kastratin, e falenderojna shumë. Vazhdoj tutje po ashtu nga Kanadaja, si çdoherë nga miku dhe dëgjuesi jon Agim Zeqiri, na vjen përshëndetje e radhës. Përshëndetje Lule Shabani ty dhe gjithë dëgjuesit, e respekt e nder për të tanë, kaloni mbrëmje të bukur. Faleminderit shumë i nderuari Agim Zeqiri, dhe ne të përshëndesëm duke të uruar argtim dhe shiqim të bukur me emisionin ton. Po ashtu një përshëndetje na vjen edhe nga Rapsodi mbar kombëtar Besnik Qeriqi, ku na shkruan: mbrëmjet e bukur për të gjithë dëgjuesit e Radio Zërit e Lirë. Faleminderit shumë besnike, të urojna mbrëmje të bukur dhe artim të mirë. Faleminderit shumë, respekt pa fund nga stafi i Radio Zërit e Lirë. Vazhdoj tutje duke e përshëndetur edhe Likovën, ku na shkruan: përshëndetje nga Likova. Faleminderit shumë i nderuari Likova, edhe ne të përshëndesëm Agim dhe të urojna argtim të bukur në vazhdim. Nejmi Odobashi na shkruan: përshëndetje prej Turqisë, pra pi Turqisë, selam, natën e mirë. Faleminderit shumë Nejmi, edhe ne të përshëndesëm atje në Turqi dhe të falenderojna që na dëgjon. Një përshëndetje na vjen nga Suzana Babana, ku na shkruan: përshëndetje motrush Lule Shabani zemër, miq, ju përshëndesëm nga një kafe. Faleminderit të dashura Suzana, dhe unë të përshëndes familjarisht dhe të roj mbrëmje të bukur dhe artim të mirë në vazhdim. Po ashtu një përshëndetje na vjen edhe nga mikja dhe dëgjuesja jon e dashur Elfete Mehmetaj, ku na shkruan: përshëndetje Lule Shabani zemër, të roj mbrëmje të bukur ty, stafin e Radio Zërit e Lirë, si din të gjithë dëgjuesit, respekt. Men nga një kafe. Faleminderit shumë e dashura Alfete, edhe unë të përshëndes familjarisht dhe të roj mbrëmje të bukur dhe artim të mirë. Edhe njëherë e përshëndes Bashkim Oruçajn dhe e falenderoj shumë për mbështetjen. Faleminderit shumë, respekt pa fund nga stafi i Radio Zërit e Lirë. Një përshëndetje na vjen edhe nga Vjosa Kastrati. Përshëndetje Lule zemër, faleminderit e dashur, përshëndetje edhe nga ana ime. Po ashtu nga Presheva na vjen përshëndetja e radhës, ku na shkruan Selami Zylfiu. Përshëndetje Radio Zërit e Lirë, përshëndetje për të gjithë të pranishmit e respekt nga Presheva jon. Faleminderit shumë i nderuari Selami Zylfiu, edhe ne të përshëndesëm atje në Preshevën tonë të dashur dhe të urojna artim të bukur në vazhdim. Pa harruar asnjëherë dëgjuesin tonë pikërisht nga Presheva, Imran Alim, ku na shkruan: përshëndetje Radio Zërit e Lirë, përshëndetje për të gjithë men nga një kafe. Faleminderit shumë Imran Alim, dhe ne të përshëndesëm, të falenderojna e respekt pa fund. Rabie G. Rodhani, përshëndetje Lule dhe gjithë ndëgjuesit. Faleminderit shumë Rabie, gjithashtu një përshëndetje edhe për ty. Faleminderit shumë. Respekt pa fund. Shkoj tani.
Një përshëndetje shkon edhe për dëgjuesin tonë Hyzer Mekulli, ku e përshëndesëm dhe falenderojna. Faleminderit shumë, zonin Pushk. Po, Pushk. Më kanë drenicës edhe mos mi po zonin Pushk, gjazër është. E një përshëndetje shkon edhe për vllahun tim dhe administratorin e Radio Zërit e Lirë, Rahim Fygashin nga Austria, ku e përshëndes familjarisht dhe e falenderoj si çdo herë që bashkë me ne. Faleminderit Vllaçko, na shkruan pikërisht vllau. Përshëndetje nga stafi i Radio Zërit e Lirë. Faleminderit Vllaçko, gjithashtu një përshëndetje dhe përqafimen nga ana ime, respekt pafund. Shkoj më poshtë. Jo, nuk meson provim, kur e kum dha provimin non zër, është me mejt luljan provim, agimo. Na shkruan Hyzer Mekulli, mi mbrëma për ju zonja Lule, po ashtu edhe për vllahun tuaj, rahen një mbrëmje të mirë ta kaloni. Faleminderit shumë i nderuari Hyzer Mekulli, unë të përshëndes familjarisht, po ashtu edhe në emrin e vllaut tim të falenderoj nga zemra, duke të uruar mbrëmje të bukur dhe artim të mirë në vazhdim. Një përshëndetje na vjen nga Peja, nga shlirimtari jonë Musa Muki Muriqi, ku na shkruan. Përshëndetje Radio Zëri Lirë me moderatore Lule Shabanin, respekt Muki. Faleminderit Muki, gjithashtu mbrëmje të bukur e të mirë edhe për juve, faleminderit shumë respekt. E gjiste Ukaj, përshëndetje dashur atje në Amerikë, të falenderoj si çdo herë që je bashkë me neve, respekt pafund. Hazir Maliqi, përshëndetje dhe respekt për të gjithë, faleminderit shumë i nderuari Hazir Maliqi, edhe ne të përshëndesëm dhe të falenderojna, respekt pafund. Fitnete Batusha Krasniqi, mi mbrëma Luli Shabani, mi mbrëma emisionin e Zërit e Lirë, ju përshëndes përzemërsisht nga Linci i Austrisë. Desha të përshëndes familjen time, bashortin, agronin, djalin, taulantën, vajzën, tringën e fjullën, po më së shumti nipin tim ti marrin dhe mbesen trojen, jura i mbrëmje të bukur. Faleminderit shumë e dashura Fitnete Batushi Krasniqi, edhe ne të përshëndesëm familjarisht, duke ju bashkangjitur përshëndetjes tuaj, duke i përshëndetur të gjithë këta që i përshëndetje, për nipin dhe mbesen tuaj një përshëndetje e veçantë, duke ju uruar rritje të mbar, të shëndetshme dhe qofshi të lumtur çdo herë. Leke Durgaj na shkruan, mi mbrëma përshëndetje, faleminderit shumë Leke, edhe ne të përshëndesëm, faleminderit shumë. Një përshëndetje si çdo herë na vjen nga dëgjuesja jonë Mateo Katalina, ku na shkruan. Radio Zëri Lirë, mi mbrëma nga Shkodra me yllin e moderimit Lule Shabani, stafin dhe dëgjuesit. Faleminderit e dashura Mateo Katalina, edhe ne të përshëndesëm, duke të uruar mbrëmje të bukur dhe artim të mirë. Faleminderit shumë nga zemra. Një përshëndetje na vjen nga Minheni bukur, nga Aurora ku na shkruan. Përshëndetje Lule Shabani, respekt, kaloni bukur gjithë ndëgjuesit me RTV Zërin e Lirë. Faleminderit të dashur Aurora, gjithashtu një mbrëmje të bukur e të mirë edhe për juve, faleminderit shumë, respekt nga ana ime. Rëshdicena na shkruan, përshëndetje Lule nga Gjermania, një mbrëmje të bukur, faleminderit Rëshdi, edhe ne të përshëndesëm, mbrëmje të bukur, artim të mirë, pikërisht të përshëndesëm nga Minheni i bukur këto në Gjermani, respekt pafund. Lumturi e vela, përshëndetje Radio Zëri Lirë, mi mbrëma zonja Lule Shabani, përshëndetje për të gjithë ndëgjuesit. Faleminderit e dashura Lumturi, edhe unë të përshëndes, faleminderit shumë, respekt pafund. Fatmir Muqiqi na shkruan, përshëndetje nga Gjermania, na knasht ju lumt, faleminderit shumë i nderuari Fatmir, edhe ne të përshëndesëm. Faleminderit shumë, respekt që na dëgjoni dhe na vlerësoni, respekt pafund. Sabri Ashari, përshëndetje Lule, përshëndetje dëgjues, faleminderit shumë Sabri, edhe ne të përshëndesëm, faleminderit çdo herë. Bashkim, respekt, nder, knatësi, faleminderit shumë me mia herë, respekt pafund nga unë, pronarja dhe moderatorja juaj Lule Shabani dhe stafi i Radio Zërit e Lirë. Lule Shabani zemër, faleminderit, e gëzohem që jeni mirë, Zoti ju ruajt e ju bekoft me familje, respekt.
Faleminderit të dashur Alfete, gjithashtu edhe unë të falenderoj. Shpresoj se edhe ti dhe çdo dëgjuesi i Radio Zërit e Lirë të jetë shëndosh e mirë me familjet e veta, kudo që jetojnë e punojnë, Zoti i rujtë i bekoft, respekt pafund. E Lule Shabani bashkë zënën sikur më kanë maje bjeshke. O, e rezallës jam, o Elfete, une. Ujtë gurit këm pi, o Elfete. O, bjeshkatore nuk jam, po me të vërtet ujtë gurit këm pi edhe zanin pushke kam. Një përshëndetje veçantë shkon edhe për shërimtarin të unë pikrisht në Gadeçani heroik Gjevdet Aliçkaj ku na shkruan përshëndetje rrytyve Zëri i Lirë. Përshëndetje stafin drejtoreshën moderatore Lule Shabanin. Përshëndetje për të gjithë dëgjuesit me nga një kafe pikrisht në Gadeçani i bukur. Faleminderit shumë shërimtari unë Gjevdet Aliçkaj, të përshëndes familjarisht dhe të falenderoj nga zemra duke turuar gjithë mirat e botës, respekt pafund. Besim Idriz Mazrekaj, përshëndetje nga Minheni, juroj një mbrëmje të mbar. Faleminderit i nderuari Besim, edhe unë të përshëndes pikrisht këtu në Gallancuti në Bayern dhe të falenderoj shumë, respekt pafund. Shkoj tutja ka momre, valla ka shumë, po unë do përpiqem të paktën në këta që na kanë përshëndet. Filimi shumë respekt radios juaj nga Peja Bukur, faleminderit shumë Musa, gjithashtu edhe nga ana ime Muki. Hajde me ka një shpërndarje, një përshëndetje na vjen pikrisht nga Franca, nga shërimtari jonë Fadil Muharremi ku na shkruan. Mi mbrëma moderatore e nderuar Lule Shabani për ju dhe dëgjuesit e rrytyve Zërit e Lirë. Faleminderit i nderuar i Fadil Muharremi dhe ne të përshëndesëm familjarisht dhe të urojmë mbrëmjet e bukur dhe artim të mirë. O, kemi këtu edhe të dashur në dëgjuesen tonë dhe mbesen time Fidai te Hoti ku na shkruan. Mi mbrëma Lule, mbrëmjet e bukur nga zemra të uroj se bashku me familje. Faleminderit të dashura Fidajete, gjithashtu një mbrëmjet e bukur e të mirë edhe unë të uroj nga zemra për ty dhe familjen tënde. Hamdia Qeliq, selam i Nova Pazar. Faleminderit shumë Hamdia Qeliq, përshëndetje, mbrëmjet bukur e të mirë edhe për ju atje në Novi Pazar. E Lule Shaban të zanin pushk, po të shkon Zotit të bekov zemër. Faleminderit shumë Aurora, respekt nga ana ime. Mas po për ta sëmë për jafshur dhe i vesht, kalëzëm një, të noli pak. Të ndëruar dëgjuesi edhe një herë ju përshëndes të gjithve emër për emër, duke ju falenderuar, pra jemi në emisionin tonë të natës. Shpresoj se do kalojmë bukur, kështu që ora ka shënu 21:24 minuta. Pra kemi temë të lirë nga ky moment, numri është i hapur ku mund të na telefonani dhe të bëni pjesë e emisionit tonë të natës. Shpresoj se do të kam edhe telefonata, por nëse ju atëherë unë do shkoj me disa pika muzikore. Adi Elfete, s'ka problem, mustanin heq. Pra shkaj me një pikë muzikore dhe kthehemi pas pak, numri është i hapur në +33 48